Problematika e menaxhimit të mbetjeve urbane në Durrës nuk ka marrë ende zgjidhje. Kështu, ditën e sotme në shahr janë bllokuar 12 kamion. Këshilli bashkiak në mbledhjen e datës 10 qershor miratoi me procedurë të përshpituar një pikë shtesë ku i kërkoi qeverisë financimin e ndërtimit të një stacioni transferimi për mbetjet brenda qarkut, si dhe të subvencionoi pagesën e tarifës së portës për depozitimin e mbetjeve në lag fillin e sharrës, duke zgjedhur një nga tre skenarët të ofruar në bazë të një studimi të realizuar nga Agjencia Kombëtare e Ujësjelljes, Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së Mbetjeve Akum. Prej vitit 1994, mbetjet urbane të bashkisë së Durrësit depozitoheshin në vetë grumbullimin e Porto Romanës, i cili së fundmi u mbyll, ndonë se problematika nuk ishte marrë zgjidhje. Mbyllja e vend depozitimit në Porto Romano e futi Durrësin në një situatë emergjence mjedisore. Ndërkaq, Këshilli Bashkiak i Durrësit miratoi skenarin sipas të cilit duhet të ndërtohet një sistem transferimi me vlerë 5.5 milion euro dhe mbetjet do të depozitohen me tarifë porte te koncesionari i sharrës me vlerë 40.57 euro për tonë për një periudhë 20 vjeçare. Ky çmim, që shkon sa 10 fishi i kostos së parashikuar për ndërtimin e landfillit sanitar, është i papërballueshëm nga buxheti i Bashkisë së Durrësit dhe nga tarifa që ajo mbledh për menaxhimin e mbetjeve. Ndërkaq, lidhja e kontratës me kompaninë koncesionare të sharrës do të realizohet vetëm pas një vendimi të qeverisë. Deri atëherë, banorët e Durrësit dhe jo vetëm, do të përballen me praninë e mbetjeve kudo në qytet.